Çfarë përcakton aftësinë e njerëzit për të mirë menaxhuar? Është edukata, është tradita, kultura që i rritur, se po marr një shembull kot. Kemi Amerikën që është një vend ku, domethënë, ti mund të shpenzosh dhe më shumë se çmerr, për shkak se është kultura edhe huamarrjes dhe kreditim, sidomos student për shembull, që mund marrin hua dhe në një ditë kur ato do fillojnë të paguajnë etj etj, mund të shlyejnë. Në Shqipëri janë pak më të tkurrur njerëzit. Jo në Shqipëri, por në Europë, janë më të kujdesshëm ke pjesa financave dhe është shpreha që mos e tejkalo atë jorganin, po themi. Bie të shkëgë. Kë keni kë shikoni më të rëndësishme, edukimin apo kulturën? Unë mendoj edukimin në familje është janë disa vese të mira të ëmbla, të cilat instinktivisht e mësohen. Për shembull, unë gjithmonë kam parë disa gjëra, detaje të vogla të babait, të nënës dhe të njëjtën gjë, domethënë shembuj të mirë që kam filluar dhe vet. Për shembull, shumë herë më pyesin gocat, "Je gjithkohës në universitet, televizion, si ka mundësi që ti gatuan e ke pasion nga timi?" Në fakt unë kam ngjar babit. Dhe kjo shkon dhe me familje, sepse ai gjithmonë kur kishte kohë gatuante shumë mirë se sa mami. Unë ta dëgjoj tani. Po kjo edhe për faktin se jam vetëm në shtëpi, nuk kam shumë, domethënë djali vjen pas ditë. Dhe kjo është një lloj firoje mujore, vërtet është shumë e shumë. Po të bësh një, plus që ti, do më thënë, nëse di ta bësh një gjë, mund ta bësh, sepse kjo është e pasionet edhe do edhe pak artë edhe gatime, sepse ka edhe vajzat dhe djemë që... Edukata e familjes ajo që të formon këtë kjo pjesë. Sepse kulturë masive ne jemi aq shumë të varë, fërsa të ne akoma e pysim njëri tjetrin, ke ngrën bukë, nuk i thejmë ke ngrën drejkë, do më thënë, ngrën bukë ti, do më thënë, këtu fillon dhe mbaron që historia e pasurisë e Shqipërisë. Më thënë, hëngra pak bukë. Po, shkova hëngra pak bukë, hëngra ke mami rash pak qyllit, e kupton, janë këto shprehje shumë të zakonshme që përdorim njëri tjetrin që tregon për masat e pamundësisë që ne kemi patur deri vitet e fundit. Domethënë nuk pretendojmë për familje shumë të pasura që kanë patur para ose kulturë, sepse Europa, po ta vesh re, është shumë e kujdesshme. Domethënë Gjermani ka një shprehje që thon asnjëherë mos shpenzo më shumë se ç'ke fituar. Dhe e kanë në mendje gjithkohës. Ne kemi një shprehje brillante këtu që e kanë Dibranët që thon ruaj paratë e vogla se të mëdhat ruhen vetë. Dhe me thënë, po ta marrës në filozofi, dhe me thënë, në këtë vogla, që i shpenzosh vazhdimisht, por ti mbledhësh një të gjë që thotë Fjodora, dhe me thënë, të konsumosh e gjithë kohës vaktet jashtë, dhe me thënë, me dikë apo jo, dihet, dhe me thënë, që ose duhet marrës disa rroga, të mund të bëjnë gjithë. Nga prindrit, çfarë mbanë mend ke pjesa financave? Dhe me thënë, kanë mësuar këtë pjesën që ti duhet kesh financat e tua në mënyrë mirë menaxhim, po themi? Nuk mund të them që ka qenë 100% kulturë e cila na është induktuar nga prindërit. Por kursimi ka qenë pjesë e familjes tonë gjithmonë, sidomos në pjesën e parë të emigrimit, sepse ti siç edhe gjithë ti ke parë dy kultura ndryshme, ti ke parë Shqipërinë dhe Greqinë. Dhe sigurisht duke vajtur atje ne shkonim për përmirësimin e një jete, akoma dhe në gjithë konceptin ton të kursenim ishim pra të gjithë familjarisht çdo punë që bënim çdo gjë e vinim në funksion të kursimeve të familjes tonë. Kështu që të themi kemi ndërtuar një jetë të mirë, të qëndrueshme atje tani më, mbas shumë vitesh. Ne kemi emigruar në 97, unë jam këtyre, ata vazhdojnë ende atje. Dhe më në fund kanë arritur, po them, një status social, mirëqenie dhe jetese të njëjtë të barabartë me ata që janë qytetarë të vendit. Por ama fillimet kanë qenë me kulturën e kursimit. Unë ika nga atje për të dalë te vetja ime, kuptohet, ë. Por siç e thash pak më parë, fakti që kam pasur gjithmonë punë, siç e tham, televizion apo punë të mira dhe të mirë pasur. Dhe si ke bërë bishpunë, zonë ke dashur të punosh. Dhe fati jon ka qenë që ne kemi jetuar në një periudhë ku gjithmonë është ofruar diçka e dytë apo e tretë për të bërë. Që mirë ose keq kanë dalë gjithmonë të ardhurë shtesë. Por unë nuk kam ditur kur të kursej, ndoshta vitet e fundit kam filluar të mendoj edhe për këtë pjesë. Kam fituar para për të paguar ato që kanë qenë shpenzimet, shkolla, puna, të përditshmet, makina, jeta, por që të them para të vëna është hequra më njanë. Maman, babajn i ke pas të mirë në këtë pjesë. Absolutisht shumë të mirë, nuk e di, un kam idenë që duhet kem gjerë nga gjyshja, un kam pas një gjyshe fantastike. Pas ke gjetur një e cila e shijon të jetën në maksimumin e mundshëm dhe që absolutisht ajo nuk linte asgjë mangut. Madje un mbaj mend 80 vjeç edhe ishte një zonjë e cila shpenzonte për të mirat e saj materiale që ajo të ishte në formë të mirë të mundshme. Po me financa imazhi pa... ishte asnjëherë. Ajo kishte gjithmonë një gjë. Se ku i nxirrte sa i ritosha un ona
Flasin dhe për periuda të ndryshme. Flasin për periuda, po unë mendoj që kam po prap një shprehje të prindërve të mi, kur thonë, nuk të ka rënë barra mbi supe, që të kuptosh fjalët tona. Ja, unë po unë të një kanë fluar të mendoj ndryshme. Dhe të bie barra kur ti kryon një marrëdhënie stabil, kur duhet të martohesh, kur duhet kesh një shtëpi, kur duhet kesh një makinë, por shumë më e fortë që enka edhe kur ti mendon për të patur një pasardhës.